ndryshme, kanë bindje politike ndryshe. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Rion Veliaj, ka përcjell tek Turin mesazhin se vetëm njerëzit që lexojnë shumë arrin të bëhen njerëz të rëndësishëm në qytetin apo vendin e tyre. Gjatë një takimi me Torin që kanë krijuar klubin Back to Book, Veliaj ka vlerësuar rikthimin e kulturës së leximit në kryeqytet, duke theksuar se çdo i ri ka mundësi të ndryshojë botën. Kush thotë që jam shumë i ri për të ndryshuar botën? Shif të Greta Thunberg. E filloi 16 vjeç, rriti ke cepi shkollës, se më ne të ke cepi liceut tu. Vetëm me një tabel. E premtja thoshte për klimën, nuk shkojnë shkollë, të premten. Dhe sot ishte njeriu më i famshëm në Glasgow, njeriu që impresionoi më shumë tek samiti i klimës Glasgow ishte Greta. Sot është bërë 18. Por ama, nëse ka dikush një pasion, qoftë për librin, qoftë për klimën, qoftë për teknologjinë, vetëm na thoni ç'a duhet nga ne, se mund duhen gjëra banale si prenotimi një salle, mikrofoni dhe ndriçimi. Dhe jemi shumë të gatshëm. Kreu i Bashkisë së Kryeqytetit ka sqaruar se për të krijuar hapësira për librin, në Tiranë janë hapur 9 biblioteka të reja që mund të shërbejnë edhe si ambiente për takime mes njerëzish që i duan librat. Një parti mund të jetë